Shumë pak ditë na kanë mbetur nga hapja e sallonit më të mirë në Shqipëri. Shiheni edhe vetë, çunat akoma po punojnë. Shumë veta na kanë pyetur edhe ku ndodhet. Ndodhet përballë Delijorgjit. Do ofrojmë shërbim me tre poltrone tek salla e madhe, që do ketë super qethje, pra do jenë të gjithë berberat të kualifikuar. Plus do jetë edhe dhoma VIP që po punojnë çunat aty akoma, që do jetë për persona të caktuar, sepse edhe çmimet do jenë ndryshe, produktet do jenë në cilësinë më të lartë të mundshme, pra do ketë super kualitet, super qethje dhe super punë.